Njeriu nuk e di rrjedhën e jetës. Dola ndihmës mjek dhe ardhmja ime do të shkoja në fakultetin e mjekësisë. Në këtë kohë Aleksandër Mojsiu erdhi shumë në modë dhe emri Aleksandër Mojsiu ndroi rrjedhën e jetës sime. Ende preva ëndrrën e mjekësisë, ëndër që shumë të tjerë mezi e kapni dhe mora profesionin e artit. Në anëstime të ndjer i thon shoqet, po ky djalë jot ç'bëri? Lazanan mori zornat. Largimi nga qyteti i vogël ku unë isha, kam qenë një fëmijë pak timid në atë kohë pranë familjes, sidomos pranë nënës. Largimi në moshën 14 vjeçare, ardha në Tiranë, që një ndryshim i madh. Erdha në një jetë në kolektiv, në një shkollë të mesme ku rrinim në konvikt. Aty ndoshta u bë transformimi im, më ikja nga ajo botë e vogël, e bukur, e pasur shpirtërisht, po e vogël, e izoluar. Tirana sot duket metropol, por për mua ka qenë qysh kur kam ardhur unë në atë kohë në 59-ën, s'kishte shumë vite që ishte shliruar Shqipëria, por kishte një hov, kishte një dëshirë, kishte një rini që rrente pas dijeve. Dhe unë jam i përfshirë në këtë kohë me këta të rinjt e kësaj kohe, të kësaj mendësie. Dhe mendoj se Tirana është qyteti që mua më ka dhënë dimensionin. E tua Tirana, më mërmalli për Tirana ku largoha. Se kam këto ëndrat e adoleshencës, të rinisë time, të dashurisë, të punës, të ambicive, të fitoreve, të mosfitoreve, në një dështim jo, por në fund të fundit të jetës time nostalgjike dhe të ëndrës time. Unë kam hyrë në shkollën e lartë të aktorëve, e cila ishte vendosur këtë teatri popullor, që sot kombëtar, më 1965. Rastësisht grupi i jon, një grup i mirë, rezultoi më pas. Miqtë e mi që ecën gjatë në këtë rrugë kanë qenë një model i mirë i punës. Jemi të parët, domethënë ne të artit, që njohim çdo tot konkurrencë. Dhe konkurrenca padyshim është e domosdoshme në çdo fushë të jetës. Pra gara ka progres. Brenda grupit tonë ne që të gjithë natë kohë ishim miq të mirë dhe asnjëherë nuk bëheshim xheloz për njëri tjetrin, nuk kemi bërë edhe sot. E ndjekim me vëmendje arritjet e secilit. Ndoshta them kam qenë me fat që kam qenë në një grup të tillë ku gara ishte një shtys. Matej, personaliteti i secilit, individualiteti, egoizmi i pa mohushëm dhe i pashmangshëm në rrugën e artit. Çdo njeri është egoist në jetë. Por ne artistat jemi më të hapur, ne e tregojmë egoizmin. Të ardhmen e ndërrojmë, por nuk e projektojmë dot. Kështu ndodhi më 1969, kur unë isha ende student. Kisha një rol të mirë në mbrojtje diplome, rol që më dha notën e vlerësimit maksimal 10, por ende kur isha në skenën në këtë provë, në këtë mbrojtje, vjen rastësisht Ilia Tërpini, drejtori fotografie në këtë kohë në kinostudio, më takon, më bën një fotografi, dhe unë them një fotografi. Fotografia është 1:24 e sekondës. Ajo ka vendosur për të ardhmen e jetës sime. Ndoshta do vinte më vonë, por një fotografi e Ilia Tërpinit bëri që të vi Viktor Gjika ku kërkonte të krijonte stafin, ekipin e i Tetit në Bronz. Pra jemi në pranverë, fillim pranverë të 69-s. Rastësisht që Gjika e pëlqeu interpretimin tim, më ftoi në kinostudio për ju sot i thoni audicione, kinoprova i thoshim ne atko, ishte të marra nga rusët. Dhe unë e mora me kaq thjeshtësi, me kaq lehtësi sa siç është edhe mosha. Shumë herë në jetë mendoj se vetëm një adoleshent në dëshirën për të thënë mundet, pse jo? Duhet provuar. Pa mend ishim o 11 o 13, që rrinim dhe prisim të kalonim para regjisorit, para kamerës. Thjeshtësia me të cilën unë kam bërë kinoprovat, më duket ishin fati im e ardhmja ime. Gjithsesi, vajta disa herë, më mori disa herë dhe një ditë Lukan Bushi, një mjeshtër i make-up i krimit, më thot, a po e ke marrë ti roli, thot, derisa po të merr Viktori Kaqer, duket që e ke marrë. Njeriu i parë që më ka dhënë lajmin, jo zyrtar, po të konfirmuar kështu brenda thashë themeve të bardha, të bukura, ka qenë ky grimjor.
Dhe kështu ndodhi. Fillova xhirimet. Aman more zoti Ibrahim, po më merrni me çaf. Ti bash për popullin, deti është i popullit, deti është i gjithë. Ti për shembull në shtëpim operon dhe mjekon mua. Kurse në spital operon dhe mjekon Gjerman. Tham se flumbi një herë të kap. Kam unë një shok që ka kapur 7 herë. I pamësuar, i panjohur me gjinin e filmit, dikund sa kisha filluar xhirimet, vemi xhirojmë dikund këtu afër Farkës dhe kam xhiruar vrasjen, vdekjen. Dhe pasaj fillova ty në skenar të dhe më dalë prit. Si e fillova? Se unë dheri atëre isha i mësuar me leximin e dramës. Nuk e dija këtë që kinemaja bënda që din fundin për fillim edhe mesin e kësi të vinte dhe do të rrinë, do të radhiteshin, do të montoheshin. Kjo ka qenë befasia e parë. A ma ke parë djarën o bravo? A si haber nuk ka mare, më është mërzitur e plaka. Fati ishte që në këtë film punova me emrat të mëdhenjë të kinemas shqiptare, edhe teatrit. Ishte një grup të cilët ishin modeli im i deri atërshëm, mi për shumë shpejt në mardhenet e mija në punë me ta kriova relacione të mira, miqësore, njërzore, të cilat i vazhdova me shumisën e tyre edhe i vazhdoj deri në fund të jetës. Ibrahim! Roju! Pon se plumi njërë të ka palma. Ky episod ka ardhur mbas këti humorit të rastësishëm, si që ishim kështu të veshur, ishe aty i ullur Vanjush Furxhiu, Beqet Nelku edhe Petrika Riza, dikush tjetër se kush ishte, dhe unë nxjerr këtë një nga ato armët, revolet. Vanjush, nuk po qohesh, do qohesh apo jo, dhe e shkre. Çudia ishte që ajo pas kësht një fishek branda me barut. Instinktivisht Vanjush i vuri dorën, u spërkat starklet të barutit, po për fat, do të thënë kaluan këtej në periferi diçka. Mend bëra një kataklizm, një gjë të tmeshme mend i zorra sy të tjetrit. Po më gjak ftohtë monari, më gjak ftohtë. Po më shau hajvani deri. Kam edhe një episod tjetër. Gjironim në interior branda me Sandër Prosin. Është ai çasti që ai vjen për të më vizituar, ja i shtrirë në krevat. Punëtorët bënin zhurmë elektricistët. Ty aty ora dikte. Sandri pak nervoz, atë mori pak pambuk, e vuri në vesh. Dhe erdhi tek unë, më dha tekstin, batutën. Unë siç isha i shtrirë, po i ri, të si për humor, nuk i jepja zë, hapja gojen, thosha tekstin, po pa zë. Hej, shikoj, bëri se shbëri, e korrigjoj. Vuri prapë pa mbukën e lëvizin nga vendi, hodhi përsëri batutën, unë përsëri. E kuptoj, e pakshë, ha, dhe qarra da. Me qëfar do të zëvendësosh gjakun e humurti? Duhet ngrënë, jo të pi sigare. Mërzitëm do të. A, o mërzit, ke zotrote. Kam edhe një episod tjetër, po dal nga shtëpia, kur kam dalë edhe, e si pas Viktorit, mbushu me frymë. Në detyre e regjizorit. Një gjest kështu e kaloj këta, që shkjo mbushu me frymë. Do më thënë, ki parësysh se të rinjt janë pak të vështirë. Dhe unë nuk beja për jashtim nga kjo mënyrë. Dhe me kë që a futë edhe regjizori, mbushu me frymë. Ja, pa marë frymë dhe shqipë qatë. Oh, sa mirë. Ka koqës më kara orera. Do më thënë, në mëndësit tona, kështë filluar një lojë si të thuash, kërkese që kinemaja i do gjerat e zvogluara, nuk i do të zmadhuara. Ndoshta, gjenerata ime dhe e soli këtë në filmi shqiptar. Dhe ky është fakt. Nga vitet 70 deri në 80, pati një vrull kinematografie shqiptare, vrull të prodhimit shqiptar, ishin në kushtet e izolimit politik, të mendësisë, ideologjisë e tjera tjera, të cilat në gjithë të keqen e tyre të madhe, unë mendoj se sollën edhe një të mirë të madhe. Kinemaset e rinj shqiptar me përvojën e kinemas nga vini lindore, kinemaja ruse që shumë dikuse, por kishte edhe kinema italiane dhe franceze, dhe unë mendoj se prodhimet e kinemas shqiptare të këtyre viteve janë një shartim i mirë i kinemave cilësore të kohës. Ndaj dhe filmi shqiptar, duke u distancuar shumë herë nga njerëzit që kanë një kritik të skajshme për prodhime dhe ngatrojnë ideologjinë e kohës me mjeshtrinë profesionale, dhe disa herë kam krijuar relacione, debate me miq që ju them duhet të shikoni cilësinë e arritjes së kinemas shqiptare në kushtet ku është zhvilluar. Arriti të nxjerr cilësi, vlera. Dhe këtë e vërteton sot për filmin që po flasim, është kënaqësi e madhe për një artist, për një krijues, mbas 45 vitesh të ta shikojnë filmin. Nana kishte shkuar me shoqet për ta parë filmin. U prit mirë në atë kohë dhe nëna ishte ndjerë krenare.
Dhe kur vajta unë për vizit, më tha, më pa çoratën. Po ti nuk e di. Kur ti ndrove degën nga mjekësia, shoqet më than, ato shoqet që pam tani filmin. Po ky djali jot, për historinë që tregova, paske zgjedhur rrugën që ti dëshiroje. Unë i përkas atij grupi që startimi ka qenë i mbar, por nuk është e lehtë që të arrish një sukses dhe të harruash kuotën apo të progresosh. Aq më tepër kur mua më rastisë që pata rolin e një heroi, dhe heroin dihet që në masë, në publik janë komunikues. Të gjithë aktorët dëshirojnë që të provojnë plane të ndryshme që të tregojnë mjeshtrinë e tyre. Me mua nuk ka qenë kjo ambicie, sepse unë fillova punë si regjisor. Aktrimi ke unë ka qenë spontan, i rastësishëm. Unë mbarova për aktor, po fillova regjisor në televizionin shqiptar, në një kohë që s'kishte fare modele televizioni, dhe ku televizioni konsiderohej si një ardhme dhe kishte një mbivlerësim. Edhe një pritje shumë të mirë. Nga ana tjetër, pozicioni i filmave të heroit të jepte një komunikim të mirë, të jepte një autoritet. Mua personalisht, si një djalë i ri me hobin e riut, më disiplinoj, më rriti përgjegjësin, më bëri djalë më të kujdesshëm. Ndërkohë, unë isha bërë edhe familjar. Pra, mendoj se të qenurit njëri publik të vë para përgjegjësisë. Përgjegjësi që unë edhe sot e ndjej. Si që kam respekt për publikun, të them të drejtën, e kam frikë. Dhe frika është ajo që më bën që çdo punë që marr, ta ndjej me një përgjegjësi të them, çfarë po bëj? Sepse çdo gjë që bën është një nisje nga e para. Publiku nuk të fal. Është si puna, po e banalizoj, në futboll, lojtari më i mirë humbet penaltin, ha gjithë sharrat. Unë s'dua ta humbas penaltin asnjëherë. Kam ecur paralelisht në dy shina. Televizioni ishte profesioni im, regjizura kur unë punoja, por edhe aktrimi ishte një pasion, ishte profesioni im bazë, ishte profesioni i ëndrave të mia, profesioni që më ndroi drejtimin e jetës. Kështu që jo një herë, po disa herë kur më vinte rasti për në një film, aq më tepër në një regjizor që unë edhe kisha në një marrëdhënie speciale, kam vajtur me shumë dëshirë. Mbasi tetin mbront shkova tek guximtarët me Gzimer e Barrat dhe ruaj kujtime shumë të mira për këtë njerëz të shkëlqyer. Shau i lirë është gjimnastika e mendjes, por ama nuk duhet harruar edhe gjimnastika e muskujve. Më vonë me shok të një klase, të një brezi, tek anagnosi, malin me blerim buluar. Ja, Branda, se t'jeshi. Për t'asë më pjesi, për këtu s'duat për njëri. Po të vtesun, të vtesë që edhe ti në këtë shpi. Po së bëj ka shtrim. Rasu i tatë, po eja ndërvete, e ti unë. Duhet menduar është viti dimri 70-ës. Si që ndodhë zakonisht rëndom, në grupet e gjirimit, kalohet koha, ke gjirim, nuk ke gjirim, do të ke pushim, pijet në një gotë. Unë si duket mos kisha pijen një ose dy gota, dhe shkoj në postë, ishte me telefon, kisha thirrje telefonike, dhe më thotë Natasha, po që kemi si je, lëvizi. Qa lëvizi, më i thëmë? Natasha ishte me barë dhe ndjeu lëvizjen e gocës dhe këtë lajmë më ka dhenë Gjirokastër. Gafa ime që s'ja falë vetës, pa përqendruar, thëmë qa lëvizi. Pastaj, më falë atyra, kaloj. Është një gjarë që më ka kalën diqka të mësoj nga jeta. Është një qasë që kadriu më thërret atyra si për vete që do të them do t'iki dhe më fut shpullën. Sa dubre janë bërë fuse nga dyja, fuse nga kjo anë dhe nga kjo anë. Do më thënë e kishte pam-pam. Ate që ka majtë regjizori është vetëm nga një. Pau! Që ndodhë të mbasi fuse të shpullën ka driu, që ishte reali, nuk ishte truk atje. Dhe më thënë, o s'jap, të prava, më bënde gjanë. Êshtë fatë të jesh partneri këtyre vlerave, ka drinoshin, për shumë në këtë rast. Ose para anagnosit. Anagnosit që ditë që me një autoritet, absolut në sheshtë në gjirimit, pa bërë zhurmë, nuk e di nga
e kishte krijuar këtë sugjestion. Sugjestioni, personaliteti i njerëzit vendoset nga dijet. Edukimi me librin për një regjisor është si puna e ajrit. Nuk mundet të jetosh pa ajër. Regjisor pa informacion, pa dije, pa kulturë, pak vështirë është. Kur nuk më the një fjalë të mirë. As muaj mat. Mesme shëndet. Kam arritur në konkluzion. Regjisori nuk bën asgjë vetë. Regjisori bën gjithçka, po kur di të krijoj marrëdhënie me ekipin, me njerëzit. Dashuria për profesionin duhet shpërndarë tek të gjithë grupi. Në rast se mendon se ti je ai që mund të injektosh autoritet, dije, dashuri, ta dish që je i dështuar. Kinemaja është punë e njerëzve që investojnë pasion, dashuri dhe respekt për ekranin. Ekrani është magji. Unë vazhdoj të jem një ndërimtar i kësaj magjie. Dhe 75, vendosa të jap modelin për filmin e parë original në televizion. Ftoj dy aktorë, punë rinie, nuk mora Tim O'Flokën se sa kishte pasur sukses me një film të Pirro Milkanit, Meçon, dhe unë thash, po ta marrë këtu, mos më ngjason, dhe mora e Satelitin. Me Niko Kangjerin, shokun tim të klasës. Shkuam për të xhiruar në Dardh, një eksperiencë e çuditshme, ajo se ne kishim parë vendet e xhirimit me operatorin Kuke dhe çdo vend ku kishim xhiruar dhe ishim përgatitur, shkojmë, nuk u bë realitet, sepse shkelnin personazhet të borë, një dubël bëhesh, dubli tjetër duhet të ndrojë këndin e shikimit. Përvojë e panjohur, një befasi për ne. Bënim një dubël këtu, dubli tjetër ndryshohesh. Në këtë kohë aty është një histori me Uqër, që vinë u i sulmojnë Uqërit këta dy karrierët, dhe erdhën qente e shkollës të qenëve këtu me kështu mësusa. Vinë qente dhe të qente të mërshën. Puna ishte se do gjirojsh që në distancë ku ishim ne, largë nga kamera, do t'i vërsullin një qente. Miku im Niko Kangjeri u trembë. Nuk gjiroj, tha. Si nuk gjiroj? Pa e ke lexuar skenari. E kam lexuar, po nuk shikon këta se si janë. Ku komandohen ata? Dhe patëm një debat. Po debat të ashpër. Dhe Sati u tregua më trim dhe e kapi, ku ishim në plan detaj, e kapi një qen atje dhe gati e shqeu, sa i thosht ai instruktori qenit kujdes, ai thosht, e Sati thosht, po ta lëshoj kam hallse më hak, kështu që e shtrëngon edhe më shumë. Episode të tilla, dhe çfarë ndodhi? Vërtet Nikua nuk shkoi atje në atë plan distanc, po u vesh një nga ata kapterët me rrobat e Nikos dhe e xhiruam të dubluar. Vazhdon që tjetë e sukseshme edhe mbështetja në letërsi. Konkretisht në ecurin time, unë kam, fillimet i kam si mbas letërsis nga Dridroa Golli, po themi komisari, por rrugicat që kronin djelë, që pati një pritje shumë të mirë për kohën, është mbështetu në letërsin e Dimitër Gjovani. Një aeroplan bajtë se tipin Lexington u fundos në qanin bajtësor. Para të remuesh më këtu të bajtë, dhe unë e lash shkollë. Më duhet mbaj shtëpi. Po djetë që punë ke bë? Je? Je par dje, tjetër par dje. As gjezë, as një punë. Si, nuk e shpërndar gazeta dje? Jo. Aktori është njeriu më fatkeq, sepse kërkon që të përgjithsoj dhe të krijoj modelin që ka krijuar lexuesit, por lexuesit janë shumë. Dhe i mbetet aty përgjegjësia e transformimit dhe e krijimit të këtij përgjegjësimi. Mbaj mend një aktor tonin që e vuante shumë këtë trajtimin e personazheve negativ, Drek Luca. Do të punosh një dy muaj apo për gjithnjë? Përse më thoni këto fjalë? Sepse të rit sot kanë filluar të lajthitin. Publiku e paragjykon. Disa herë ai ndihesh në këtë pozitën e vështirë. Ai me mjeshtri krijonte personazhin negativ. Ky është aktori që mbart me vete kusuret e letërsisë, të krijimit, të ekranit. Kjo gojës duhet të flasme. Ndërsa unë personalisht kam një shembull tjetër në jetën time të rrugicat që kërkonin diell, me modestie them, ndoshta e ka përceba imagjinatën. Bashkë me kolegët Sajmir Kumbaro, Rikard Larja që ishin regjizorët e filmit, ndoshta e ka përcyem imagjinatën e librit. Mos janë pak? Jo, kur s'kejmë marka i shumë? Po atjere? Po. As shokët,
dhe asun nuk i pranojnë këto. Mendoj se ka qenë një film që në atë kohë pati një pritje të mirë dhe mua në fakt më ka ndjekur gjatë ky personazh. Ende më thonë Nebi Surreli. Pra, ka dhe raste që ka përcehet. Nëse jam gabim, kërkoj ndjesë. Shkrimi mbi zbulimet arkeologjike mbeti përgjysmë. Baza vlorës sot u shpallën mbyll. Kjo është një luftë e dytë. Punëtorë ndërkombëtare. Bile mund të thuash po aqja është për sa lufta nacionale shqiptare. Zana. Ti duhet të kuptosh. Ishin disa gjëra që nuk mund të thosh ato më parë. Ball për ball, u shtetur në letërsinë e Kadares. Te ky film, unë kisha rolin e personazhit qendror të besnikut, personazhi organizues i gjithë lëndës dramaturgjike. Dhe të them të drejtën, në skenar isha marrë një fragment i romanit dhe ky personazh ishte lënë pak si minjan. Mirë po unë e dija komunikimin e personazhit me publikun dhe ndjeja vështirësi sa mbaj mend që dikund ku kishte filluar dhe xhirimet i kërkova Kadares të lutem, nuk e përligj dot në dramaturgji e filmit emrin e madh që ka ky personazh. Ç'mund të bëjmë diçka që të mos më mbetet mua përgjegjësia, se publiku nuk e di këtë se si e shkruar, thonë, e mo besniku që ishte personazhi qendror. Ishte tjetër në roman dhe tjetër këtu në ekran. Në kinema letërsia ka folur mirë, por jo gjithmonë ka folur në madhështinë e vet. Ka shumë të suksesshëm, për shembull Doktor Zhivago. U bë famshëm në sajt të kinemas. Pra, angazhimi ose tendenca për t'ju mbështetur letërsisë është e bukur, sepse aty e kanë lexuar njerëz që kanë gjetur madhështinë e personazheve, karaktereve, si ke lufta edhe paqja për shembull dhe të tjerë. Por jo gjithmonë është e përligjur kjo. Është një thikë me dy pjesë. Fundi juaj do të vijë. Prandaj edhe bëheni merak për Perandorin. Perandorët e Romës kanë kocka të brigjet tona. Sultanët e Turqisë lan mjekrat në muret e kalave tona. Edhe ky Perandor kockat ka për të lënë. Bosh Perandori. Prof Kipria. Në filmin tim Pluma Perandorit kam një ngjarje shumë të veçantë. Doja të merrja Vanjo Shulxhiun, i cili kishte vite që kishte hequr dorë nga ekrani. E them do vish në film. Ai kishte probleme, ishte distancuar disa vite, rreth 7 vjet jashtë ekranit. Nuk di. Unë e quaj vetën njëri me fat. E binda dhe e ktheva në ekran. Filmi Pluma Perandorit ka personazhin e një italiani Zanini. Ai shkëlqen aty. Ai shkëlqen, ai është Vanjo Shulxhiu. Është filmi që ktheu një aktor të madh në ekran dhe mbas atij filmi ka luajtur edhe shumë filme të tjerë. Ne dimë që ju jeni mirë njëri tjetrin. Vetëm kaq. Kur mbaroi filmi, nga të gjithë miqtë ka marr jo vetëm ai përgëzimet për rolin, por ka marr unë urime kaq shumë sepse riktheva në ekran një kolos. Jashtë. Jashtë! Jashtë! E qoj vetën me fat, sepse për një krijues rrallë bie që të kaloi në të gjithë këtë përvojën e gjatë ekranit. Unë filloj jetën time si djalë student, si fols në një televizion eksperimental në një studio të vogël, unë vetë dhe jap lajmet bashkë me Verazhej. Bile shkova në mënyrë sportive me një golf, kështu. Pa e menduar fare, leqi ku kishte në atë kohë televizion. Kur vajta regjisor në televizionin shqiptar, kisha parë gjithsej dy herë televizion. Kisha parë një herë Cassius Clay me Joe Frazier në boks. Kisha parë edhe Rischia Tutto apo ku diun se kisha parë një diçka kështu me koncert, kancionisim me diçka nga Italia. Dhe më do të vesh me këtë përgatitje që ishte bërë, të vesh në një media të fuqishme, të vetme, dhe çfarë përgjegjësi dhe ambicie ke që të bësh diçka dhe së bashku me një grup shokësh ne arritëm. Por nga filluam nga programet e thjeshta, të zakonshme deri ke dokumentari, që për mua është gjinia. Qysh në atë kohë në kushtet speciale që pati televizioni, unë fillova ta eksperimentoj, të tregohem aty me kërkesa. Gjithmonë me dokumentarin kam qenë simtar. Në filmin artistik, thot Gjeni Hitchcock, jam unë zoti, dërsa në dokumentar është zoti regjisor. Kjo ka një kuptim shumë të madh. Ti hynë këtë dokumentari që mbështetet vetëm tek e vërteta dhe tek faktet, por përgjegjësia për të qenë i vërtet deri në fund dhe për të arritur komunikimin me audiencën është shumë e madhe. Unë vazhdoj të merrem me dokumentarin,
Kysh nga 72 deri më sot non-stop. Kam disa nga ata të evidentuar, kam disa, si që bëshin televizion me ritmet shpejta, por së fundmi ndihem mirë me dokumentarin, ndihem edhe pa krenar, ndonjëherë dhe më mungon më desia, them, po, do bëj dokumentar, po do të bëj mirë, sepse këtë dokumentari, unë mendoj se jam më i ndershëm se kudo në jetë. Kam dëshirë të qëndroj këtë dokumentarët e mi të fundit, të cilit janë edhe gati si realizime autor, gjithmonë është Natasha Brenda, se pa Natashën, por që ndihem mjaft komod, mjaft mirë. Kam bërë përveç dokumentarëve të tjerë, kam bërë edhe një për rrugët, që është impresionet e mija, po kam bërë edhe për shkronjat e pavarësisë. Ka qenë një bashkëpunim i shqiptarëve të Maqedonisë, Natasha dhe unë nga Tirana dhe shqiptarëve të Prishtinës, një dokumentar me vlera historike, i gjetur bukur, por kam bërë për dy artistë më dhe, për Vanjush Shurgjion dhe për Ndrek Lucën, që të dy shumë të veçantë, si karaktere. Ndihem mirë se kam zbuluar ato që nuk i dinte publiku në marrëdhënie me këta njerëz, marrëdhëniet e tyre me ekranin. Dhe kjo këshëri mua më bën që të jem përsëri kërkues. Kam vendosur që do xhiroj edhe një portret, dhe nuk do merrem me portretet, se portreti i parë që kam bërë është i Lazgush Poradecit, dhe do bëj edhe një për një, unë e quaj shumë unikale, shumë të veçantë dhe si një obligim, kështu, Gianfis de Checco. Adesso sì li vivrò con te, partirò su navi per mari che io lo so, no, no, non esiste. Edhe i më kap një nat, do t'aj dhe në që këtu e shësir, mimi do të së rast për mu. Vetëm një disa keni ndorë, ju mund të më vënoni, por të më pengoni kur. E kupton dhe fanë mirë, se arti aktorit është arti transformimit. Ishte i përvetshëm. Jack Nicholson i shqiptar. Është i papërsritshëm. A mund të më tregoni qoftë edhe një rol që ai nuk ka shkëlqyer? Fatkeqësia e këtij aktori të madh është që ai ka mohuar mjaft role për të interpretuar. Së bashku me ndryrimin e sistemeve politike, kanë ndryruar tabelat, emrat, bisedat. Gjithçka është shumë fishuar. Njerëzit, gazetat, dyqanet dhe sigurisht makinat. Jam i pimur se muret janë kushtuar nga fjalet fitim, përqindje, para, para. Çdo kush në krijimtarinë e tij, çdo krijues, gjithmonë kthehet tek fëmijëria, kthehet tek bashkëpunëtorët, kthehet tek ëndrat, kthehet tek e tashmja, kthehet tek pamundësia. Unë ndonjëherë në këtë moshë jam bëj edhe analiza se si eca unë në krijimtari, në fakt dua të pranoj se si vazhdoj të eci unë, nuk jam dorëzuar ende. Në këtë ecurinë time, kam qenë me fat, unë kam takuar një nga njerëzit e ditur të artit shqiptar. Jam takuar me Natasha Lakon në 69-ën, një emër që tek unë ka ndikuar shumë pozitivisht. Kemi 26 vjet bashkë. Kjo si familjar, po si krijues. Edhe shumë filma të mi unë i kam me Natashën si autore, por edhe si redaktore. Unë jam nga këta burrat e emancipuar që them, Natasha Lakon është ajo që ka ndikuar mjaft mirë në ecurinë time artistike.
zhvillimit të vrullshëm të kinematografisë shqiptare, është ndër të tjera edhe fakti se në raport me popullsinë, vendi ynë ka sot prodhimin më të lartë në botë. 14 filma artistik në vit, 16 filma vizatimore me kukla e disa 10 filma dokumentar. Kur më bëheshin ftesa nga miqtë e mi për të shkuar ndonjëherë në ndonjë film, unë disa herë edhe kam hezituar se kisha punë në televizion dhe angazhim shumë të madh, se s'kam mbetur gjend televizion siç u thash, jo vetëm nga këto programet e përditshme, spektakle, këto vit i ri, reportazhe, drama të pafundme për televizionin, mbi të gjitha mbaj mend për shembull një provë me Pallatin 176 që për herë të parë guxuam e morëm direkt dhe ajo i ka dhënë një jetëgjatësi. Po filmat e mi që janë disa në televizion, të cilët më ka dhënë padyshim kënaqësinë, forcimin, përgatitjen, por shkoja her pas here në ekranin e madh. Mbaj mend janë dy filma të cilët kam shkuar për miqësi dhe jo për ambicie krijuese, teksa Imir Kumbaro, të cilit i kisha edhe një borxh nga Rrugicat, që kishim punuar mjaft mirë bashkë dhe shoku im i klasës. Po është edhe Timo Floko atje që bëhet shkaktar, po shoku im i klasës. Dhe shkoi tek rrethimi i vogël në Pogradec. Po le të bëjmë drulet bë. Në këtu jam rëshmin time, me vëllezërit e mi. Pas un përdit mua se do thon çfarë i bëri këy kryetarit. Ej, shoqërinë tonë gazeli gjithë qytet, dhe ti s'ke drejt në Prishtinë. Një episod që në fakt unë vajta dhe që e kërkova, ishte që ky personazh që ishte shkrimtar në pije, në tavolinë shprehet disa gjëra jashtë sipas kohës, pak të guximshme. Dhe ku ndodhi u çfaq filmi në kolektiv, siç ka qenë tradita në kinostudio, dhe mora përgëzime. E keqja ishte që pikrisht atë episod që unë kisha vajtur me hoqën, nuk ndodhi në një tragjedi e madhe, por mu prish ajo, si thua, ajo e bulza ime që unë shkova. Ty të ka mbetur hatri se Agroni nuk i dha drejt studimit sa të madhra apo jo? Mbyllëm anë këtë bisedë. Jo, ta pranoj këtu. Ndërsa tek filmi tjetër me Piero Milkanin, ose kisha lexuar skenarin, vjen Pirrua në shtëpi, pim, duke pirë si duket nga fundi i pjesë, thash po. Irem, si unë dhe kolegët, mendojmë të shtrohesh në repartin tonë për disa analiza, jo, të paktën për një javë. Ma vjen keq, po nuk... Është e nevojshme, këto analiza nuk mund të bëhen ambulatorisht. Në rolet të tilla të dyta, ose kështu të vogla, por mbaj mend që gjithë jetës e regjisorëve më kanë parë të më jepnin role të themi të mira, pozitive ose moralizuese. Pra kështu bëj moral edhe tek filmi Unë dua erën. Kur e doj një njerëz asgjë nuk është e pamundur. Punarësin e na mundon idea fikse se çfarë do të thonë të tjerë. Pra, më mbeti ky njeriu moralizues ndonjëherë në veten time që them, prit, në fund fundit shoqëria ka nevojë për një lloj mirësie. Pra, kam dashur që të jem pranë këtyre njerëzve që edhe japin këshilla. Respekton ndjenjën tënde. Nëse ajo vërtet është e fortë këtij. Ja, kjo është këshilla ime. Në këtë kohë, përveç kinemas e heronjve, është edhe kinema e karaktereve. Edhe karakteret fillojnë të spikasin. Dhe këta janë që japin kolorit, se kinemat do të thot marrëdhënie, do të thot karakter, do të thot edhe shikim. Pikrisht syri e shpreh marrëdhënien, psikologjinë e personazhit. Dhe këto karakteret e vogla u bën shumë të famshme, ki parasysh për shembull te koncert në 36 në Sajmir Kumbaro, janë krijuar karaktere shumë interesante, që arritën komunikimin, ose mjeshtri karaktereve Pandiraidi, apo shoku im i klasës Birçe Hasko, janë shumë, apo Mjal Stefa, e të tjerë aktor të pafund, Drek Shkjezi, që krijojnë karaktere dhe të ngulitë në mend. Pra, nuk janë vetëm herojnë, por u zhvillua kinemaja, kinemaja e komunikimit, kinemaja e marrëdhënieve. Dhe këtu mendoju se është një nga çelësat e suksesit, krijimi i diversitetit të marrëdhënieve dhe të karaktereve. Aktrimi është teatrësim, detyrë për të teatrësuar, për të teatrësuar, për të krijuar dhe për të lënë modelin e
atyre që njerëzit e kanë në mendje, të karaktereve, të jetës e njerëzve, po që të arrish të japësh modele, do të thotë të ushtrohesh. Një aktor pa u ushtruar dhe pa vërojtuar, nuk mund të arrij kurrë atë që kërkon audienca. Cenzura vinte në dy trajtime, në atë që ishte vendosur nga sistemi dhe në autocenzurë. Dhe autocenzura ka qenë për mua shumë herë më e keqe. Autocenzura është si një obsesion që mund të ketë njëri në idenë e tij dhe nuk del dot, nuk largohet dot. Por ama mos harrojmë që ai sistemi kishte krijuar mënyrën e aprovimit në art në sajt të një cirkuiti shumë të gjerë. Fillonte që nga redaksia ku ishe me kontroll, pastaj do shkonte në instancat në komitet partisë, në ministri, deri në udhëheqjet më të lartë dhe prandaj vinin mesazhet. U aprovua, s'u aprovua, nuk vinte ndonjëherë me shkrim rradh. Vinin me opinione, me shtrimërim të buzësh, me buzëqeshje e tjera e tjera. Një sistem që e bëri njeriu fatkeqësisht të vuajë gjatë. Nuk po them në art, në letërsi, po të vuajë gjatë në çfaqjen e personalitetit. Njeriu ishte i tremur, kishte frikë të shprehte vetveten, sepse do të kishte pasoja. Kjo që ndodhte në pasojat e përditshme në ekonomi, nuk përjashtohesh dhe në art. Unë, personalisht, kam një, nuk do të them se jam nga njerëzit që kam vuajtur përkundërzi, unë kam pasur suksese, por edhe unë, si çdo krijues tjetër, kam në historinë time, për shembull, kam një dokumentar për Beratin, i cili jo u vlerësua, u dorëtrokit në shikim. Kur vjen puna, në fund fare ai dokumentar nuk është shfaqur, sepse një njeri i cili kishte mundësi të vendoste për transmetimin ose jo të atij në televizion, më bëri një vërejtje esenciale, më tha në betejën e Vajkalit në Berat, ka heroi jon kombëtar Skënderbeu ka psuar disfat, do ti pse ke pasqyruar këtë në dokumentar? Duhet ta heqësh. Për mua ishte absurde kjo vërejtje kështu, nga u shkon mendja këtyre njerëzve, domethënë e çuditshme. Shembuj të tillë mund të kem disa. Si i ri që isha, i thashë, ja, nuk e heqë unë ata, por nuk të shfaqet, po mos e shfaqet. Unë i vesh shumë më rëndësi vendosjes së personalitetit edhe si krijues edhe si njeri. Në këtë aspekt, nuk duhet të marr flamurin, se ky njeri që po themon është gjallë ose shok të tjerë, por duhet të them që rezistenca në art është domosdoshmëri. Rezistenca artistike është fitoria më e madhe e një artisti. Nuk ndihem mirë, po të bje gjoksit të them që unë jam shpirti i lirë. Se kush e di sa mira ka të tjerë në Shqipëri. Por në krijimtarin time, pikësinimi ka qenë të kem në qendër personazhin që nuk nënshtrohet. Që di të kërkoj shfaqjen e vetë vetës. Në të gjithë filmat e mija është ky personazh, nuk nënshtrohet. Si regjizor. Konkretisht e materializoj me të gjithë filmat, por po them në vitet 89 kam xhiruar fletë bardha, dhe në qendër kam një shkrimtar që interpretohet nga Richard Ljarja, i shkruar nga Natasha, po i shkruar me guxim për kohën, i shkruar me një nerv që tronditi mentalitetin e kohës, deri aty sa gazeta e vetme qendrore e partisë, jo vetëm që shkruajti keq, por bëri presion si është shfaqur ky film. Sigur son të tregosh të tjerat e që të kam shkruar unë. Çaj në shtëpi, mysafiri, të vish vetëm të hash e të flesh. Ti ke vaj për të gjitha. Jeta ecën, Kristin, duam apo s'duam ne. Unë kam shumë, shumë gjëra për të shkruar, që të dal nga kjo turbullir, kam tepër, tepër gjëra për të thëmë. Duhet për mësë gjithë shka. Mos në nështrimi, jo e zakonshmja, ka qenë brenda dëshirës dhe kërkesës sime. Dhe kur erdhi rasti, në 90-ën, unë asnjëherë nuk kam qenë i angazhuar me partirat. Dhe nuk besoj të jemë, se s'kam dhe koqë të jemë. Por, arrita që të jem në grupin inisiator të formimit të një mendësie ndryshe, të një largimi nga nënshtrimi, nga diktatura. Pra, jo vetëm që përqafova, por jam edhe nismetar i lëvizjes së re të Partisë Demokratike. Unë nuk di të vendosem në parti. Motivi i përjetshëm është liria. Dhe liri do të thotë mos nënshtrim, por do të thotë kujdes për njeriu, sidomos për njeriu e pambrojtur. Është në filozofinë time. Jam pak social, më shumë se ç'duhet. Ndoshta edhe një nga mangësitë e krijimtarisime është toleranca, më shumë se ç'duhet. Krijuesi është krijues. Për krijuesin nuk ekziston koha e kinemas para 90-s dhe kinemaja mbas 90-s. Ai që ka autoritetin krijues, shkrimtari, regjizori, e lëm në kufizimin e kohës që kishte atë këtij.
janë demagogji. Krijuesi i vërtet di të shfaqet gjithmonë me ekzigjencë, me krijimtari, e cila nuk mund të paragjykohet. Unë gjykoj se në atë kohë ishte mënyra e distribuimit dhe e komunikimit më e organizuar, kishe vetëm një kinema, kishe vetëm një televizion, njerëzit shikonin vetë veten, tani nostalgia se kanë ikur në emigracion, atje ndihen të izoluar, dhe që bëjnë, jetojnë me nostalgjin. Nuk do të thotë se kemi ndryshime të mëdha. Kinemaja e mbas viteve 90, unë do të them se ka guxuar, por ajo nuk ka mundësinë e komunikimit dhe distribuimit, por ka guxuar që të shprehet edhe më shumë, edhe duke parë disa gjëra më të thella të shoqërisë, ose edhe më të vërteta. Pra, krijimi mbetet gjithmonë i shenjtë, mbetet i pacënuar në logjikën time. Për shembull, nga përvoja ime, ka dhe raste, po të them një film timin që unë kam konsideruar modest në atë kohë, Të shohim sy. Sot çuditem se si komunikon ky film kaq shumë më shumë se çdo film tjetër. Domethënë publiku edhe nuk i gjendet. Nuk dua të them se ne që jemi profesionistë dimë gjithçka dhe jemi ne ata që formatojmë formulën apo recetën. Arti është i befasive. Dhe më i çuditshëm është publiku. Publiku nuk di të dakordohet me të keqen. Duket sikur publiku është naiv, sikur skupton. Por jo, ndjesitë e tij, antenat e tij i kanë më të mëdha se çdo krijues. Unë jam në rrugën e krijimtarinë time, si regjisor, pse jo, edhe si aktor. Shumë herë mendoj që puna e aktrisë ka kaluar. Iku tashmë, nuk kam punë më, se kam mbi 45 vjet që punoj si regjisor. Po si duket aty thell-thell. Më ngasmon edhe aktrimin. Rri, i shikoj me shumë kërshëri aktorët, e ndjeja të profesion, nga që si duket është dashuria ime e parë. Unë jam martuar me regjizor. Është mision i vështirë. Nuk është filozof, nuk është aktor, nuk është pedagog, por është syri i njeriut që është mbas kamerës. I njeriut të mençur që kërkojnë të japin modele për transformimin e shoqërisë. Vazhdimisht, kam pretenduar se mund të them diçka, mund të them diçka ndryshe. Unë kështu pretendoj se jam munduar që ta bëj. Pra në filmat e mi të ketë një thjeshtësi, të ketë një meditim, të ketë edhe mundësi që mbasi të mbaroj filmi, dikush të ketë mundësi të dialogoj me vetveten, të ketë një monolog. Kjo ka qenë dëshira e vazhdueshme. Mirë po, gjatë rrugës së ecurisë pata një periudhë ndërprerje nga krijimtaria. Ishte koha e pamundësive për të shprehur në ekran. Ishte koha e stresimeve, e historive të shqiptarëve të lëvizjeve. Unë gjeta një mundësi tjetër, por kur u ktheva ama, u ktheva me ambicien time, me ëndrrën time në vazhdim. U ktheva te ekrani i madh me filmin Lulet kuqe, Lulet zeza, që kishim menduar së bashku me Natashën atë ku ishim në Suedi, edhe me djalin, me Jonin, i cili po hidhte hapat e para drejt imazhit, drejt ekranit, është ata i bashkëpunëtor kryesor në atë film. Ky është Nils Sorgen. Faleminderit që ngjen, ai solle miqt. Lera! Lera! Gabimi im i vetëm është se të kam parë ty para namit kur ke lindur. Ti do ta mbyllësh gjallë? Nuk e mbyllva. Nuk dua ta mbyll. Unë mund të të nxjerr vizë për Itali. Tani e kupton çdo të thotë mbetesh vetëm pa njerëj. Eshe, nuk në kam betur që tjetër, vetëm të jemi të ty. Të them të drejtëm, unë pretendoj se do të tosha diçka tjetër. Do të tregoja një mevlam tjetër nga i që ishte njohur deri atëherë në ekran, dhe për të bërë një film me një imazh tjetër, dhe duke i dhënë dimensione edhe në kuptimeve, edhe elipsit, edhe figurës, edhe metaforës. Por është edhe filmi i parë që rastësisht i kam dhënë vetes rol. O do t'i mësoj njerëzit a vënë anë atje ku duhet, o nuk mete me mësus. E kisha planifikuar për mikun tim shumë dhe hershëm Timo Thloko.
Në ato kohë Timon nuk ishte në Shqipëri dhe thash o Timo unë, nuk mendova për aktor tjetër. Po zakonisht në krimtarin tim ka ndodhur që unë nuk para bëj shumë kështu krahasime me aktor. Kur e vendos që do të marr këtë aktor e vendos gjatë kohës që shkruhet skenari. Domethënë në shembujt e mi unë i fiksoj aktorët gjatë kohës së skenarit dhe e marr atë dhe e bind. Në rrugën time unë kam pasur arritje të cilat vinë se rezultat i komunikimit dhe i gjetjes së gjuhës me bashkëpunëtorët. Kam frikë se fshati po mbetet i zbrazët. Po i lëvizin edhe të vdekurit. Unë mund t'jap si sugjerim që ecja e një krijuesi përmes televizionit i jep mundësi të rritet profesionalisht. Them se më kanë sjellë në një pikë që ndoshta tani jam bërë edhe pak më i ditur për të bërë filma më të mençur. Kolege, e sot dhe njetë. Si kolegë të uroj, si ish profesori juaj dhe që moj, po në qjetë e sot dhe, në atë që i do në tikte. Kam qenë producent në Farmakon, në filmin e Timbiri, Joni Shanaj. Ky roli i producentit me është dukur roli më i vështirë. Është çuditshme, më erdhi në moshën më të pjekur, po më i vështirë. Një pozicion që unë nuk di ta shpjegoj. Pozicioni i producentit kur je prind, por vë edhe rolin tjetër, edhe i pedagogut kur ke student. Domethënë më largon, nuk dua të ripran se kam frikë se gaboj. Gjatë rrugës një krijuesi, unë mendoj që modelet e ndikimit, të frymëzimit, janë si mas moshës. Me kalimin e viteve, ata janë ndryshuar. Por kinemaja e parë, që ka ardhur në fëmirin time të hershme, ka qenë kinemaja ruse. Maj mëndë Skënder Beun dhe Vagabondin. Këto dy maj mëndë se ishte koha që vijen kinema me dy lek. Për përjashto filmat të rusë që janë të pafudnë. Edhe kur kam ardhur në shkollën e aktorve, unë kam pasur pjesë nga jo letërsia saj kohë. Sepse duhet të mos harrojmë, jemi në kohën që libri dhe radio janë modelet e edukimit të adoleshentit të rriut. Këto çfrizoheshin mjaft shumë nga ata të rinj, duke futur dhe veten time që kishin një lloj pretendimi në jetë. Por edhe kinemaja neorealiste ka ndikuar shumë. Pastaj krijuesi janë të ndryshëm. Ditë të them që gjeniu i kinemas quhet Charlie Chaplin. Ama ka shumë të tjerë, ka shumë modele. Bergman i ka qenë dhe kur rasisa të mëndë që ta prekë me dore dhe qëkoj të filmat e ti. Orson Welles, Fellini, Antonioni ka qenë për mua një, ndo njëherë, nuk do të themi imitimi, po si nga cëmus. Kemi Teo Angelopoulos, Lars von Trier, janë një numër i madh regjisorësh që vinë ke unë dhe nuk më lënë që të largoha. Më kanë rrethuar dhe më mbajnë gjallë. Dhe unë udhtoj me dëshirë të madhe për të qenë mik i tyre në krimtari. Si me një publiku, mua më vjen keq se gjithmonë më përmend rolet si aktor. Puna ime e përjetshme dhe më e madhja është si regjisor. Dhe unë pretendoj dhe jam krenar me krijimet e mia si regjisor, po t'ja them unë publikut disa i di, disa si di. Ai më shikon si aktor dhe më gjykon si aktor. Mua më vjen mirë që në rrugën time të gjatë, do më dhe nga 65, por nga 69 deri tani 26 vjet, që arrita të bëhem njëri publik. Dhe deri më sot, mendoj se ka qenë një rrugë e bukur, e vështirë, me emocione, pa dyshim, një rrugë që unë nuk do të kthesha mbrapsht, sikur të kisha mundësi të zgjidhja. Edhe pse e adhuroja profesionin e mjekut, por them, ky mjeku i shpirtit që zgjodha unë, ma ka dhenë këtë dilemë të madhe. Dilema ime është që unë edhe sot nuk e di a kam mundur të bëj atë që mund të bëj unë. Vetëm di që vazhdimisht jam në kërkim. Në këtë moshë që jam unë edhe të thuash jam në kërkim duket si njëri aventurier, po nuk bëhesh artist, po s'je pak aventurier brenda. Unë mendoj se kësaj rrugës sime të gjatë të aventurës
do vazhdoj të kërkoj horizontin, të cilin ndonjëherë edhe shikoj, po ndonjëherë nuk di, a jam drejt në horizont. Gjithmonë jam brenda kërkesave të turbullta, brenda dëshirave të pamaruara. Nuk sosen dëshirat e artistit. Unë jam një nga ata. Të kërkosh më shumë do të thotë të rrisësh përgjegjësinë më shumë. Dhe përgjegjësia rritet kur ti ke lënë një gjurmë dhe kërkon ta çosh më tej dhe jo të qëndrosh aty ku je. Pa le të shkosh mrapa, mrapa kur në kurs. Edhe egoa nuk të lë. Nuk të lën dhe pretendimet. Ne si krijues gjithmonë pretendojmë se vepra më e mirë është ajo që do të bëjmë të ardhmen. Unë vazhdoj të ndërroj se filmi im më i mirë nuk është bërë akoma nga unë. Një pa të një oke gjusëm të të tëj parat, të japë një gjusëm oke pa t'ja vatë. Një të disa të e dreka, të një ishtë i desë bashkë. Haj. Të rimba se nuk jam, po ju rini këtu se u obje unë kretarin. Kam sjellë qymyr, dushk dhe shkos. Po shqop, do më kjusin ata. Është një copë. E pa u tharë mirë boj autorizimit, u qebe për të të motër, o informatiko s'ka. Me qenë se ju me miqësi kuptuat në nështrimin, ishte natyrshme se kështu do të përfundon. Isha gati të të pyesja. Si e more vesh të vërtetën? Askush nuk di se si duhet vepruar në këto rrethe. Është një sy që reagon dhe që sheh. Po që është sheh.